disa media në Shqipëri kanë lajmëruar se kryeministri Edi Rama është thirrur nga drejtësia amerikane dhe me datën 20 janar do të udhtoj drejt SBA-s i shoqëruar me avokat. Për folur mbi këtë, po themi, proces dhe mbi këtë ngjarje kam të ftuar në një lidhje direkte analiste një orë zotin Fatmir Merkoçi. Zoti Merkoçi, faleminderit shumë për intervistën. Zoti Merkoçi, keni qenë edhe ju një prej zërave që keni thënë që Rama do t'jap llogarinë në SBA. Besoni që mund të ketë një udhëtim drejt SBA-s nga Rama dhe a mund të jetë thirrur ai realisht nga drejtësia amerikane? E kam përmendur disa herë që Rama do ta bëjë burgun ose këtu ose në Amerikë. Dhe pas kthimit apo ftesës që kishte për dasmën e Aleksit, kemi bërë një intervistë, nëse ju kujtohet, ku Ramsi kam thënë që mos shko sepse do jetë fundi yt. Dhe pas kthimis nga dasma e Aleksit, unë e kam cilësuar gjithmonë dhe kam thënë nuk ishte i dasmë, ishte mbledhja e kabales e Sorosit e të gjithë organizatave kriminale majtiste që ndodhen në botë. Dhe ku Rama ka mbajtur dhe fjalimin atje biles tek dasma e Sorosit, Aleksit ka mbajtur një fjalim. Padyshim unë pa ta thënë që deri në fund vitit Amerika do ta mbylli këtë çështje sepse nuk shkon më. Dhe realisht me deklaratën që Trumpi bëri për Ballkanin, me atë të FMN-s, raportin e FMN-s, apo dhe Komisioni Energjetikës, tregoi hapur që Rama tashmë është i vdekur politikisht, ashtu siç e kam quajtur gjithmonë, njëri të vdekur politikisht. Dhe gjydosja me Gonigal, apo ndosja Sinaloa dhe shumë gjëra të tjera, të cilat kanë të bëjnë me sigurinë amerikane, patjetër që do mbaronte dhe do mbyllesh. Nuk diskutohet që do të jepte llogari atë që nuk e bëri në Shqipëri, duke bërë të gjithë lëvizjet, atë që unë ju kam thënë që ata po përdorin të gjithë makinacionet për ta zhveshur Ramën si kryeministër dhe si një njeri i cili ka ndërtuar mafia në shtetë Shqipëri. Patjetër që Rama do t'japi llogari dhe do të paraqitet para drejtësisë amerikane. Nuk e di këtë njoftimin që kanë bërë media që thonë datë 20, këtë nuk e di. Por isha i bindur që në fund vitit do mbyllej kjo. Do mbyllej kjo histori. Pastaj çështja e ditës me datë 5, 10, 20, kjo nuk është në një vendiment i rrallë, domethënë. Po vajtja me avokat në Amerikë do të thotë se Rama nuk është person në dieni, por Rama merret atje me akuzë. Ajo që ju kam thënë kur se gjëra duhen pak në bimësi dhe jo të merren ato këta e mësuar ato ditoret. Kur e dërguara ambasadës amerikane i vajti Ramës në zyrë, nëse kujtohet ai takimi 10 minutë që bëri me sekretarin e jo me Ramën, se Rama nuk ishte aty, unë ju thash i ka lënë një mesazh në tavolinë të Ramës, ku Vali Bishka dha dorëheqjen, pastaj u rikthy prapë tjera. Po të shohësh të gjithë politikat që po bën Rama, të gjitha lëvizjet që po bën Rama në Shqipëri, po i bën për mbrojtje dhe për të kundërvulur drejtësisë amerikane apo vetë politikës Trump. Jo pa qëllim po bën të gjithë lëvizjet që ai nuk po kërkon që të thirret Këshilli i Mandateve për të heqë imunitetin e Belinda Ballukut. Ju kam thënë jo pse do t'i heqë imunitetin Belinda Ballukut, po ai di shumë mirë që me një kërkesë të spakut, do të kishte përheqjen e imunitetit të vetë Ramës. Por duke qenë se Rama nuk i ka më votat, pavarësisht nga se ka 83 mandate, ai nuk i ka më votat në parlament për të mbrojtur Belinda Ballukun apo çdo Belinda apo qoftë edhe veten e tij nga imuniteti që i jep mandati i deputetit apo i kryeministrit. Kështu që Rama do të paraqitet në mënyrë absolute, po. Dhe fjalimi i fundit që mbajti Rama për vitin e ri, domethënë ishte një fjalim që nuk e një kryeministër që nuk ka marrë vesh as nga politika, as nga diplomacia,
pavarësisht se tash ky është caktuar nga Sorosi, portavoqja e Sorosit në Ballkan dhe në Amerikë, në Europë, kështu që ai këtë lloj lëvizje do bëjë, nuk ka se çfarë lëvizje tjera bëj, por mënyra hapët që ai doli kundër Amerikës, kur ju tha që mos dëgjoni ata një 5 njerëz janë për te oqeanit, apo kur deklaroi që po të isha unë kryetar komisionit do ta nxirrja përjashta prokurorin nga mbledhja. Domethënë të gjithë këto veprime çojnë atje që Rama e kishte ndier punin. Unë jam më kot tash, po e uri përsëris, ja u kam thënë qysh këtë dasmë në Sorosit, unë tash mos shko, sepse do jetë fundi yt. Por njerëz të cilët janë të kapur, njerëz të cilët janë në atë lloj organizate, nuk mund të shkëputen më nga e organizata, do vazhdojnë të luajnë deri në fund. Ju po ta them me kohë që Rama do ka marrë një vendim nga organizatat që ai do të qëndrojë në çdo formë, në çdo kush dhe me çdo çmim. E kam ritheksuar gjithmonë me çdo çmim. Ky tashmë është çmimi që Rama do paguajë. Nuk më bërë nësë thash, as që lloj përshtypje çështja e datës, nuk ka rëndësi se kur ikën, por ikja me avokat do të thotë se Rama merr akuzat, merret si pandehur, jo si person djeni. Dhe kjo fal edhe marrëveshjes si ka Shqipëria me Amerikën, nuk kam thënë që Rama nuk ka nevojë të vinë as forca, as atë me një copë letër, me një kërkesë, nëse nuk paraqitesh ata pastaj vinë marrin edhe forcërisht edhe të hypin avion forcërisht. Por Rama e di këtë, kështu që në këtë lloj forme ai ka vajt në do të shkojë me këmbë të veta, themi, atje para drejtësisë amerikane, nuk ka ku luan, se e di shumë mirë. Rasti Maduros i tregoi që kushdo që tjetë unë vit të marrë dhe nuk diskutohet fare, kështu që nuk ka më se ku shkon. Ajo pjesë tashmë unë nuk e di se çka ka folur me Kushnerin apo me takimin që ka pas me Sorosin javës që shkoi, e ka bërë një takim në Francë. Por Sorosi nuk është më ai Sorosi që mund ta mbrojë dhe mund ta bëjë. Megjithatë do të shohim se si do ecin situata, por që është drejt fundit ti tashmë kjo është e prekshme dhe e dukshme. Zoti Markoçi, besoni që Rama mund të thojë drejt Shërbaz dhe mos të kthehet më, siç keni aluduar shpeshherë? Unë e kam thënë do ketë vetëm bilet vajte, nëse do shkelin në Amerikë, unë kam thënë do ketë vetëm bilet vajte, nuk do ketë bilet kthimi. Nuk do ketë bilet kthimi për vetëm arsye sepse tash drejtësia amerikane nuk është si drejtësitë e tjera, të cilat të lejojnë të bën, tash rasti Maduros nuk do të gjykoj absolutisht asgjë, por rasti Maduros, domethënë marrja e tij një presidenti në detyrë. Tash i lejmë të gjitha i lishëm, i palishëm, kjo ishte president i lishëm apo i palishëm, e njohim se njohim, ka vjedhur, s'ka vjedhur. Po marrjen detyrë e një presidenti dhe nxjerrja para drejtësisë amerikane do thotë se Rama do të shkojë dhe nuk do të kthehet më. Domethënë do të marrë akuzën, do merret si i pandehur. Mos harroni se ka është pavarësisht se këtu është vetëm çështja me Gonigal apo Sinaloa, e dyta është më e rëndë se e para, por kemi edhe atë dosin Bilali, nëse ju kujtohet kur Rama ishte në Amerikë, ai është dënuar, Rama nuk i hyri gjë në këmbë. Por ajo që është kryesorja është sepse edhe pjesa tjetër pastaj që duhet kuptojmë edhe një gjë tjetër që Rama ka një pasuri në Amerikë. Jo vetëm vilën luksoze që ka, po edhe kompanitë që ka, dhe vilet edhe apartamentet që ka në New York, në Bahaj ku ka në Baham ku ka dhe parat në bankën e Sorosit. Të gjitha janë, unë u kam thënë që të gjitha janë të konfiskuar. Tashmë atje është bllokuar, domethënë edhe pasuria e tij është bllokuar, kështu që ai do të shkojë dhe do të përballet aty se nuk ka nga lëvizëm më. Pra, politika e Trumpit kur dha atë për 90 ditë dua që Ballkani domethënë të bëjë gjithë atë rifreskimin, themi, të nxjerrë të gjithë inventaret të saj, këta nuk e morën seriozisht, siç nuk e morën seriozisht qoftë edhe Vandelidi, qoftë edhe Mërci apo Macroni apo këta kur Trumpi goditi
Jo goditje, po paralajmëroi atë Europën duke thënë me çështjen e refugjatëve, me politika që po ndiqni, kujdes me NATO, duhet pagunin lekët, këta vazhdonin akoma derisa ka ardhur kjo situatë sot në Europë, ku bën pjesë edhe Rama në korrupsionin e Europës, ku bën pjesë edhe Rama. Patjetër, sepse thash, ky është ai portavoce e Sorosit, i caktuar i Sorosit për Europën. Kështu që ky Rama patjetër shkon edhe si lider i Sorosit në Europë, jo vetëm për këto afera që ka bërë. Po ajo që është më kryesore, që unë kam ngulur gjithmonë që është e pamundur që të prekësh sigurinë e Amerikës dhe mos gjykohesh. Kjo ishte nonsens. Kështu që jo pa qëllim ju thoja që deri në fund vitit do të mbyllet kjo histori. Kështu që Rama do të shkojnë, për sa kohë shkon, ju e keni vënë edhe në SPAK kur shkojnë, nëse është person ndjeni ikën pa avokat, merr ndjeni për atë çfarë diti deklaron, dhe pastaj nëse je person në hetim apo merr akuzë, patjetër do thotë do radhës tjetër do vish me avokatin sepse do marrësh akuzë. Kjo është ajo që Rama ka bërë dhe ka anashkaluar, ajo letërporosia që Rama para një viti e gjys, që Rama si erdhi një letërporosie dhe Rama nuk e deklaroi, ajo që unë i thosha Ramës hape atë zarfin që ka mrenë, na trego që ka mrenë. Pra, pyetjet e Ramës janë bërë, ndjenin time të gjithë pyetjet që ka pas FBI janë bërë. Drejtësia amerikane ja ka bërë pyetjet, por ajo që nuk i rënë, do të thonë, o mua anashkalua apo u bë, por nxjerrja nga departamenti i drejtësisë e i dosjes i publikuar në mënyrë publike që s'kishte bërë vakina i herë që departamenti i drejtësisë në Amerikë botonte një dosje e cila nuk ishte në gjykim, tregonte hapur që ky do përfundonte në këtë lloj gjendje, pra do thirrë se s'bën, nuk e di pse u zgjat për politikat e tyre, por nuk di se si i kanë, domethënë, mënyrat e hetimit të veprimit janë ndryshe nga ato tonat. Këtë po e shohim edhe me veprimet që bën SPAK-u, që tashmë bën veprime të ndryshme, nuk është më ai SPAK-u që vepron në atë formë. Kështu që sot ka dalë, pas ka dalë ky lajm me datë 20 të shkoka. Mua për vete, domethënë, unë nuk e kam parë në Ramën jashtë objektit të drejtësisë amerikane apo të drejtësisë shqiptare. Jo më kot kam thënë që gjithë grupet kriminale, droga, korrupsioni, të gjitha shkojnë në një pikë tek ajo që quhet Edvin Rama, por që unë kam cilësuar gjithmonë që ka ndërtuar mafia në shtet dhe në asnjë mënyrë nuk e kam pranuar kurrë ta quaj narkoshtet, por kam thënë gjithmonë ka ndërtuar mafia në shtet dhe kjo mafia shtet tashmë do shkërmoqet, do bjeri, se nuk ka rrugë tjetër, domethënë, i gjithë korrupsioni që është bërë, gjithë droga që kalon, është pavarësisht se Rama u mundua me Sazanin, t'i fali Sazanin, t'i bëj, por po të veshër edhe tërheqja e Kushnerit ishte pikërisht në fund vitin e vitit kaluar, u tërhoq nga Sazani, pra bëri një pezullim, solli një shkres nga data 25, ndoshta nuk kujtohet mirë, ka sjell një kërkesë ku u tërhoq nga Sazan, nga investimi në Sazan, bërë një pezullim, domethënë deri në fundit së gjashtë, duke pas parasysh ky person është në hetim, domethënë, apo do merret në hetim, kështu që e la pezullet ai. Dhe kjo tërheqje që bëri Kushteri, dhe ky është një sinjal tjetër, domethënë pozitiv për sa i përket Shqipërisë, jo Ramës, që Rama nuk mund t'i shmanget më drejtësisë amerikane. Do të ishte ndoshta, nëse do ishte një politikan i mirëfillt, do kishte bërë tërheqjen atë që ju kërkua që të tërhiqesh në mënyrë të qetë, dhe nuk e bëri, po vazhdoi me atë kokfocinë e vet, me programin që ka Sorosi, se të gjithë ta majtisët pavarësisht se sot edhe Sorosi kur përmendet si Sorosi dikur pranon komunizëm, sot thonë Sorosi, por komunizmi, Sorosi një janë, majtistë janë të gjithë këta, nuk është se ndryshojnë ai gjë të madhe. Por sot ka një emër tjetër, domethënë. Kështu që Rama tashmë do përgjigjet. Unë them, i qëndroj prapë asaj që unë kam deklaruar që Rama ka vetëm bilet vajti, nuk ka bilet kthimi.
Zoti Mërkoçi, ditën e sotme, mbrëmjen e sotme do të ketë një intervistë Arben Ahmetaj dhe duket se do t'jap deklarata shumë të forta. Besoni që Ahmetaj ka folur në ndonjë prej institucioneve të huaja, po themi, hetuese? Ta filloj nga fillimi, unë them që Ben Ahmetaj është marrë, është dorëzuar, themi, para drejtësisë, se sa Ben Ahmetaj është arratisur apo tentativa arratisjes, siç thonë, tash duke u iku bëri njërin tjetër. Këtë gjë e kam deklaruar që ditën e parë. Kam deklaruar edhe se nga ka hik, ku ka qëndruar, edhe kur vajti në Zvicër, në të njëjtën kohë që gjithë thoshin që është në Greqi, është këtu, është atje, nuk dihet se ku është. Po kjo pak rëndësi ka. Ben Ahmetaj kur u dorëzua me atë të penduar, themi, bashkëpunëtorin e drejtësisë. Dhe Ben Ahmetaj ka referuar të gjithë pyetjeve që janë bërë, apo të gjithë dosjet që ishin bërë në Amerikë, Ben Ahmetaj ka konfirmuar apo ka shtuar diçka më shumë, apo mund të ketë hequr diçka nga ato dosje që janë bërë. Kështu që po ta vesh re, edhe intervistat që jep Ben Ahmetaj janë intervista të kontrolluara, nuk janë intervista që Ben Ahmetaj i bën në mënyrë linare. Ben Ahmetaj të gjithë i bën të kontrolluar dhe kjo është ajo që FBI-ja ka përdorur gjithmonë. E ka nxjerrë Ben Ahmetaj për të treguar ato bëmat e Ramës apo të qeverisë të Ramës dhe disa gjëra dihen, disa i konfirmon, pastaj dalin që pas kësaj ndodhin disa veprime grupet kriminale, hapet afera, pra bëhet një paraprgatitje nëpërmjet Ben Ahmetaj të ta përdorin një politikën e paraprgatitjes së opinionit publik. Pra për ta informuar opinionin publik para se të ndodhi veprimi. Çka do të thotë, nëse i jepet për tunelin e Llogaras, pavarësisht se ne kemi diskutuar për tunelin e Llogaras, dalja e Ben Ahmetaj si zëvendës se ka zëvendës kryeministë dikur, nuk është njëri i thjeshtë po bën një analizë apo nuk ka fakte. Dalja e Ben Ahmetaj pastaj edhe deklarimi i tij në opinionin publik e bën atë që opinioni publik në momentin që ndodh mos të shokohet, mos të ketë në një shokim të madh, në një gjë të madhe që thotë bu. Dhe duke diskutuar pastaj opinioni publik, duke diskutuar, duke bërë mediatike, duke diskutuar në për tavolina, pastaj njerëzit arrin të kuptojnë se çfarë dëmi është bërë dhe në momentin që vepron spaku, pastaj absolutisht nuk keni parë, në momentin që vepron spaku nuk ka në një reagim negativ. Ka shi spakut apo në një reagim pozitiv ka shi personit. Pra që thonë, si me thonë, themi atë fjalën gjunaçi apo se ky nuk është i tillë apo nuk është i tillë. Pra bëhet një paraprgatitje terrenit dhe pastaj vepron spaku. Këtë lloj, unë pranaj u kam thënë që spaku ka ndryshuar qasin e tij dhe po bën ato veprimet e tij që në Shqipëri nuk ka ndodhur ndonjëherë kjo. Që të hidhen tre gjëra dhe pastaj veprohen. Se gjithmonë kanë qenë të infiltruar, kanë qenë rrjedhje informacioni, kurse këta nuk e kanë këtë lloj problemi, nuk e kanë se gjën e kanë kontroll. Gjën, duke pasur gjën kontroll, ata e dinë shumë mirë, sepse dinë shumë mirë dhe lidhet që janë. Për shembull, në opinion publik nuk mund të pranohet që shefi i policisë, që është më i madh i policisë, dhe të jetë i implikuar, por Proda për shembull i mor telefonin, pas askush nuk tha që pse u mor telefonin këtij personi. Po të gjithë thanë që po, policia është e implikuar me krimin dhe me drogën. Kështu që ai çdo që thotë Ben Ahmetaj sot, duhet ta shihni në atë pikën që është ajo pika që e shtrohet rruga përpara. Hidhet djerzhavori dhe pastaj hidhet asfalti. Edhe me Ben Ahmetaj këtë lloj politike kanë bërë. Kështu që çfarë do të thotë nuk ka se çfarë thotë Ben Ahmetaj, nëse do marr nga pikpamja pastaj politike, nuk ka apo korruptive, nuk ka çfarë thotë në gjë më të madhe. Sepse dozit ku janë përfshirë të gjitha është edhe Ben Ahmetaj, vetë personi Ben Ahmetaj. Pavarësisht se Ben Ahmetaj mundohet të justifikohet, ta përdori këtë si justifikim për veten e vet, por tek e fundit edhe ai në dosjen e tij, në këtë dosje është emri i tij, mos harrojmë këtë asnjëherë. Pra Ben Ahmetaj nuk është një njeri i pastër që po del dhe po tregon. Ben Ahmetaj është në kupolën e këtyre, është brenda këtyre dhe duke qenë brenda këtyre,
ai din shumë gjëra, lëvizje, apo se ku ja bërë pazaret dhe ku ka nikë lekët. Por jo se Ben Ameta është një njeri i pastër dhe po del tash para shqiptarëve dhe po deklaron, po bën denoncime të Ben Ametaj dhe vetë është i pastër. Absolutisht jo. Unë kam dëgjuar intervistën e Ben Ametaj, qoftë edhe për Bukën Shah, ku unë e di mjaft mirë, korrupsionin që ka bërë Ben Ametaj. Atë që Ben Ametaj e firmosi privatizimin, dhe 2 ditë para se të largohej nga posti i zakonshëm kryeministit, ministri i financave, Ben Ametaj, megjithëse kishte 2 vjet që i kishte bërë, domethënë kishte shpallë Shahani, apo kishte dhënë pronën, mas 2 vjetësh Ben Ametaj e bën firmos për ta zhbërë, domethënë veprimin që kishte bërë. Një veprim absurd. Dhe kjo është një spak. Po Ben Ametaj mundoi ta trajtoj si gjë që unë nuk kam gjë, pra ato duart e pastra. Ishte si dakor, se ta gjithë me duart pastra, edhe Rama është me duart pastra, ju e patë edhe Akshin e nxorri me duart pastra. Edhe Belinda Balluku me duart pastra. Gjithë me duart pastra janë këta. Po çuditërisht të gjithë vjetët i kanë bërë këta. Thash, Ben Ametaj është pranuar nga FBI-ja, është pranuar që të jetë bashkëpunëtor për të konfirmuar apo për të dhënë disa detaje më tepër, më të hollësishme, që mos të ketë brumë shumë, themi ne. Të jetë ajo esenca. Dhe Ben Ametaj këtë e ka bërë. Unë nuk pres se do thotë një gjë të madhe. Ben Ametaj nuk e ka përmendur një herë që thotë Rama ka ndërtuar mafia në shtet. Rama është komandanti i gjithë, gjitha fijet shkojnë tek Rama. Dhe unë kam qenë pjesë e këtij. Ky është pastaj nëse ti do t'i bësh nder këtij populli, duhet të thuash, unë kam qenë pjesë e kësaj mafie. Po sot hika. Për këtë arsye, se Ben Ametaj nuk hiku për arsye ideologjike. Po e hoqe Rama për arsye të veta, prishje pazaresh. Këta janë thjesht prishje pazaresh. Megjithatë, thash, është ajo pjesa që bën politika amerikane, bën këtë, shtron rrugën, pastaj bën veprim. Dhe opinioni publik e pret, jo si bombë, jo si gjë që pse u arrestu ky. Se asnjëri si shkote në mend që Belinda Balluku do arrestohet. Po më duket se në këto intervista kemi bërë ne para Ben Ametajt për sa i përket tunelit. Por, patjetër, duke qenë posti i zakonshëm kryeministri, i jep më tepër akses fjalës Ben Ametajt, patjetër. Plus edhe media, televizionet që fillojnë edhe bëjnë propagandën. Se kjo është e keqja në Shqipëri. Që këta e kanë poshtë mreti, rrof mreti. Nga fryera, ne shkojmë, fillojmë pastaj edhe kthehen. Nëse do i vesh gjithë njerëzit e Sorosit sot, megjithëse i kanë shërbyer apo vazhdojnë që i shërbejnë, vazhdojnë financiuar nga Sorosi, dalin dhe bëjnë sikur janë kundër Sorosit. Pse? Për të qenë lojë. Për të qenë në lojë. Dhe mendojnë se Amerika e ha këtë lloj, themi këtë lloj paçavure që bëjnë këta, që duan ta quajnë veten politikanë, se politikanë janë kurrë. Kështu që Ben Ametaj do japi një intervistë për mua, nuk ka ndonjë, nuk e di se a do të tregoj Ben Ametaj se sa miliarda euro janë pahajt në emër të Ramës, të Vučićit. Do ta nxjerrë. Do nxjerrë sekuestrimin që ka bërë FBI në Amerikë. Unë po them Ramës, po janë edhe të tjerët. Se ka qenë ministri financave, e ti shumë mirë se ku kanë shku lekët. Megjithatë, do të shohim çfarë do thotë në një gjë. Inshallah s'merret me pllakat e brejtë e Ariolit, që dy se çfarë nga parrohet. Po thotë i gjë të mendshme të paktën. Sot mërko që kemi parë ditën e sotme që Belinda Balluku ka dalë në terren për të monitoruar përmbytjet në Shqipëri. E ndërkohë, duket se edhe banorët e Durrësit janë ngritur në protestë për të protestuar ndaj situatës së vështirë në këtë qytet, ardhur si pasojë e mos funksionimit ndoshta të investimeve që janë bërë në këtë qytet.
Si gjykoni të ndara pra prezencën e Ballukut edhe pse është e kërkuar nga Spaku për të arrestuar, si dhe situatën që po kalon Shqipëria me përmbytjet? Ky nuk është vetëm kashilliku që Belinda Balluku vazhdon të bëjë kashi qytetarëve apo vetë politikës, po ky për mua është rrënimi total i një shteti. Sepse një pandero të dalë dhe të bëjë propagandë apo të vazhdojë në postet shtetërore, domethënë bën në sensin më të madh. Në gjithë botën, po kudo ta vesh gishtin glob, nuk ndodh kjo në asnjë shtet tjetër të botës nuk ndodh. Nuk ndodh sepse kjo është tashmë është e pandehur në drejtësi. Është me dosje e akuzuar. Nuk është se po hamundësojmë. Është e akuzuar. Dhe një person i akuzuar të dali para mediave dhe të gjithë mediat në këtë rast duhet të ishin mediat të paktën në një moment të vetëm ta kishin treguar vetëm që ne jemi në shërbim qytetarëve, jemi të pavarur. Mediat nuk duhet të kishin vajtë. Nuk duhet ta kishin transmetuar fare. Një media e rregullt nuk e transmeton të fare. Por jetojmë në Shqipëri. Dhe vazhdon ai kashilliku që i bën drejtësisë, i bën politikës, i bën dhe vetë partisë vetë. Opozitës po e po. Kthehemi tek Durrësi. Durrësi është një qytet i cili kam dëgjuar shumë, bile s'kam dëgjuar dhe idiotizmin që Durrësi është në nivelin e detit. Durrësi është një qytet që është nga 5 deri 20 metra mbi nivelin e detit. Punimet që janë bërë në Durrës, duke filluar qysh në shkatrimin e portit Durrësit, edhe porti Durrësit ka qenë një barierë, themi, e qytetit. Po tek Velera, që bëri Dakon, tek shkatrimi i infrastrukturës, duke marrë parasysh bërjen e disa rrugëve, tek porti duke shkatruar atë sistemin e shinave dhe bën rrugën, hoqën, ka qenë 17 palë shina në Durrës, i hoqën dhe bën një rrugë. E prishën edhe atë infrastrukturë. E ulën edhe pjesën e kotës së rrugës dhe ajo që ndodh që këtu përveç Kënetës, se këtu nuk është përmbyt vetëm Këneta, është përmbyt edhe qyteti. Pra, që se marrim nga muzeu deri te Corridat, muzeu është varrezet të dëshmorëve për ata që se dinë Durrës, jo muzeu arkeologjik. Deri nga muzeu, deri te Corridat, e gjithë Durrësi është i përmbytur. Përveç pjesës të sipër. Domethënë Durrës, pjesa qyteti vjetër nuk është përmbytur. Është i riu, themi, ato që janë bërë zhvillimet e mëvonshme e njërën e tjetrën. Çfarë ndodh tani? Këta mirë që kanë bërë investime, mirë që kanë vjedh aq shumë, sa edhe investimet që kanë bërë në atë lloj forme e cila nuk është funksionale. Pra, kanalizimi i ujërave nuk është bërë. Hidrovori nuk punon, sepse është mbi nivelin e Kënetës. Pra nuk e thith, nuk e nxjerr. Dhe çfarë ndodh tashmë? I gjithë ujti që vjen nga Kodra, i gjithë zbarkon në Durrës dhe del ke stacioni tren deri te ura e Dajlanit. Mirë po, kanalizimi që ka qenë dikur, se kjo është ajo çmënduria e ndërtimit. Kanalizimi që ka qenë dikur, që dilte deri te plepat, ai kanalizim është prishur. Ju vetëm po të kujtoni rrugën e plazhit, që ishte një rrugë e gjerë, u kthye, u prish, u ndërtua, u bë me hunde, me bryla aty, që s'merret vesh çka ka bërë Dako në atë kohë. Dhe i gjithë kanalizimi asaj kohe iku. Pra ne në Durrës nuk është problemi se u mbyt nga shiu. Nuk është problemi se Durrësi aty është, nuk është puna se Durrësi lujti niveli i detit në Durrës. Durrësi aty është, dihet Durrësi.
Thash, nga 5 deri 20 metra është niveli i detit. Po aty ka qenë gjithmonë dursi. Problemi është pse mbytet. Ku janë investimet? Dhe po të marrin dhe pjesën tjetër pastaj. Pse u lejuan këto ndërtime, qoftë edhe ndërtimet informale po flasim tash. Pse u lejuan këto që të bëhen rrafsh me tokën? Dakord, e për informale, dakord, pa lejë, pa gjë. Po jo rrafsh me tokën. Pra, pse nuk u dhanë një gjoklatur ndërtimeve? Themi 20 centim, 30 centim mbi nivelin e tokës dhe aty të fillon banesa? Sepse kjo është gabimi edhe i ndërtimeve pa leje. Pra, ndërtime pa infrastrukturë. Pra, nuk ishte infrastrukturë në kënet, pra ne ndodhi kjo. Nuk ishte rrugë ku ti të maçe kuota. Dhe ndodhi kjo pastaj. Tashmë e gjitha ajo pjesë vjen dhe ngarkohet Durrësi. Dikur ka qenë këneta, se Durrësi po ta shofësh, se këta edhe flasin, po s'di se nuk di, ose se ka pa në një qytetin, nuk i njohin fare. Se dhe vorrezat në Durrës, po t'i shofësh, nuk janë në fush. Janë në kodër. Po ato vorrezat nuk janë të sotshme. Ato vorrezat janë, themi, shekullore. Po si është mundi para një shekull e atje, apo 2 shekull që janë bërë vorrezat, janë bërë në atë vend? Nuk u bën fush, kishte fush, sa tush aty. Përballë vorrezave është fush. Pse s'u bën të fush apo u bën të kodra? Pra, tregote se Durrësi, ajo pjesa aty përmbytet. Po në Porto Romano, porti që u bë, ajo që u kam thënë, që du t'ja u haj kokën gjithët, se edhe ky Rama që po ikën, edhe për këtë port po ikën. Ai port që du t'ja haj kokën. Se është bërë një katraur tek porti në Porto Romano. Pra janë bërë dy element. Porti Durrësit po shkatrohet, dhe Porto Romano që është një shkatrim total që po i bëhet sistemit, qoftë edhe energjetik tashmë. Dhe ajo që të vjen keq, të gjitha ato investime, të gjitha ato rrugë që janë shtruar aty, me këtë lloj përmbytje të gjithë do çahen, do shkatrohet, do rrshkasen. Sepse nuk ka asnjë lloj kanalizimi. Nuk mundet të qëndrojë pa kanalizim, pa drenazhim. Nuk ka tokë pa drenazhim. Dëgjoj idiotizma ato që thonë janë bë themelet, pra ne s'ka drenazhim. Jo. Ka kanale drenazhuese ka pasur. Dhe këto kanale nuk ekzistojnë, nuk pastrohen. Nuk mund ta çosh ekskavatorin sot ti të pastroj kanalin, nuk e pastron kanalin sot ekskavatori. Dhe këto janë dëme kolosale të qytetit. Dhe kjo është ajo pjesa pastaj që pushteti vendor, në vend të merret me pastrimin e qytetit, në vend të merret me kanalizimet e qytetit, atëherë merren me korrupsione, me betone, me lale lule, me zbukurime. Qa duhet ai zbukurim që ti i bën qytetit, qoftë edhe për fest, kur ti të nesën të përmbytet qytetit? Dhe ajo që është pastaj, nuk ka ndodhur ndonjëherë që të vdesi njeri në kohë përmbytjen e Durrës. Dhe vdekja e personit, aty punëtorit, bëri që të futet prokuroria tashmë në hetim. Që nga njëherë duhet thosh çdo e keqe e ka i të mirë. Pra po mos kishte ndodhur kjo, prokuroria s'do fuste në hetim. Po ndodhi vdekja, ti tash vjen sot prokuroria ka marrë në hetim. Dhe ku do ta çojë nuk e di. Po që është një skandal i vërtet. Durrësi është shkatruar. Durrësi nga një qytet muze, nga një qytet arkeologjik, nga një qytet mira vjeçar, të arrijë dhe të kalëndiset në dorën e ca horra që shkatruan atë qytet. Nuk është problemi se u dhe 5 lekë aty në banor apo si u dhe 5 lekë. Nesër do ndodhi prapë. Problemi është e zgjidhja, nuk është problemi ja u dhe atë ndihmë. Po nesër do ndodhi prapë. Çfarë do prapë do t'i japësh ndihmë? Kush është zgjidhja?
A ka zgjidhje s'ka? Nuk ka zgjidhje. Sepse duhet po s'u bën drenazhimi i tokës, po nuk u bën kanalizimet, ujërat e bardha dhe ujërat e zeza, gjithmonë do ketë ky lloj Durrës, një pikë shibie mbushet Durrësi. Dhe bashkia e Durrësit nuk di se ç'a bën. Nuk di ç'a bën. Tash merret me Lale Lule, kërkon, bën Rama tash i ka futur edhe janë 2 pallate mes Durrësit, që zona prapë arkeologjike, i ka futur janë 2 pallate të mëdhenj, 3 pallate të mëdhenj, nuk di se sa se ka aprovu tashmë, do zoti e heqin, nuk shkatërrohet më Durrësi. Durrësi e gjithë Shqipëria gjon, po flasim për Durrësin. Mes qytetit ka futur janë 2 pallate, ka 70 kat, ku di sa i ka po. Dhe ta shkatërrojnë fare qytetin. Dhe pastaj themi pse u përmbyt, po do përmbytet. Durrësi s'ka ujë. Durrësi përmbytet. Se kështu e bën. Edhe zonën e Çurrinave kështu e bën. Dhe e gjithë ajo kodra e ra poshtë. Gjithë ndërtimi që janë ra, do vi momenti gjithë ndërtimi që janë atje do vinë poshtë në det. Një përgjegjësi e papërgjegjshme. Pra këta e koshient për atë papërgjegjësinë e tyre. I kanë prish me koshiencë. Se janë vetëm si përfaqësor. Dhe kur e marrin dorë pastaj njerëz që nuk janë profesionit, absolutisht do mësojmë në këtë lloj forme, në këtë drejtë do shkojmë. Zoti ka shpëtuar ata njerëz, jeta e njeriu është më e shtrenjtë se sa çdo tull dhe llaç apo lavatriçe frigorifer që mund të jetë. Jeta e njeriu të pak me një jetë, edhe një jetë që ka humbur thash është të mashme, s'ka ndodhur ndonjëherë në Durrës të vdesë njëri për dhe aq më tepër që ishte punëtor, nuk ishte as qytetar që se një herë para, nëse ju kujtohet para 4 muajsh, 5 muajsh, kur ai shiu madh, tjetrin e zuri korrenti, po te aty zonat e Knetës. Po te zona e Knetës e zuri korrenti. A që të mërshme është ajo zonë. Nuk vetë dorë njëri. Zoti Merkot që ka pasur një reagim nga ambasada amerikane, e cila thekson se e ngarkuara me punë që ndodhet në ambasadë amerikane, ka takuar kryeprokurorin e posaçëm të Spakut Klodian Braho dhe kreun e BKH-s Joni Keta. E ngarkuara me punë i ka përgëzuar për rolet drejtuese që kanë marrë si Joni Keta po ashtu dhe Klodian Braho. Por ajo që po themi ritheksohet nga ambasada amerikane është se thonë që e mbështesin Spakun në luftën kundër krimit të organizuar dhe trafikut të narkotikëve. Siç ka deklaruar sekretari Rubio, ne do të përballemi me kartelet e drogës kudo që ndodhen dhe kudo që veprojnë kundër interesave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Detyrimi kryesor i presidentit është të sigurojë interesin kombëtar dhe sigurinë kombëtare të popullit tonë. Së bashku ne qëndrojmë të bashkuar në luftën kundër krimit ndërkombëtar, thuhet në reagimin e ambasadës amerikane. Çfarë do të thotë kjo? Vazhdimësia e politikës Trump dalën pa në çdo moment e kësaj politike. Dhe jo pa qëllim në çdo intervistë që kemi bërë, kam thënë, po preke sigurinë e Amerikës, je i mbaruar. Je i vdekur politikisht, nuk mundet, do dalësh, do japësh hesap për këtë. Mos harroni se Shqipëria është vendi i cili është cilësuar si vendi ku hyn kokaina dhe del kokaina. Heroina e çdo drogë tjetër, fentanilina, çdo drogë tjetër, hyn dhe del. Pra, korrupsioni në Shqipëri është galopant. Droga në Shqipëri nuk jemi vend që prodhojmë drogë. Por nga raporti 2024 ka qenë raporti 2024 në Itali, kur thoshte që 50 ton drogë kalon nga Shqipëria në vit. Raporti 2024. Kështu që Shqipëria është çerdhe, është vatër, e cila është bërë pik magazine. Këtu magazinohet dhe këtu shpërndahet.
droga, por ajo që është më kërësore, prishet interesi apo preket interesi i Amerikës. Unë e kam thënë, edhe në shkrimet e mia prapë të kam cilësuar që preket qoftë tek porti Durrësit, qoftë droga, qoftë krimi organizuar, pastrimi parave. Dhe ajo që është më e keqja, që Shqipëria në politikën e saj ka pas për 35 vjet dhe vazhdon të ketë një politikë sorosiane. Akoma nuk është goditur politika. Kjo lloj politike që po bëhet në Shqipëri. Mos harroni se tash ajo mundua ta shesi apo ta fali Sazanin vetëm për të qëndruar në politikë. Rama vetëm për të qëndruar në politikë mundua ta shesi dhe Sazanin. E ka bërë Shqipërinë si baçën e vet. Por gjë që nuk i shkon. Në zgjedhjen që bëri, zgjedhje fund që u bën, domethënë për BKH-n dhe për SPAK-un, e dërguar me sërët nuk foli fare, nuk dha asnjë lloj deklarate. Por la të bëhesh që të fliste. Dhe ajo që ishte kryesorja ishte sepse edhe Rubio kur solli atë përshëndetjen e 29 nëntorit. Pra, gjatë përshëndetjes gjithmonë që s'kishe bërë ndonjëherë vaki që flitesh për drogën, për korrupsionin, për prekjen e interesave dhe sigurisë të Amerikës. Kështu që takimin që bën, qoftë me BKH-n apo me SPAK-un, tregon se tashmë kemi një qasje tjetër të politikës të SPAK-ut dhe të BKH-s. Rama, unë e kam thënë prej kohësh, qysh pas ardhjes të Trumpit, unë e kam deklaruar që Rama, dhe sidomos pas kthimit të FBI, se jemi i vetmi vend që kemi FBI prezent, asnjë nga vendet e tjera nuk e ka. Rama nuk e komandon më SPAK-un. Ka element që mund t'i japin në informacion, por nuk e komandon më. Dhe mos e komanduar më, ndodhen të gjithë veprimet e SPAK. Nuk i kishe shku ndonjëherë në mend shqiptarëve që Belina Balluku do arrestohen. Apo do merresh e pandero, pavarësisht se s'po arrestot akoma nga veprimet juridike. Jo për fajt të SPAK-ut apo të gjykatës, po për veprimet juridike që po bën Rama. Pengesa që po artificiale që i bën, kam bërë që mos shkoj pas hekurave. Por gjithmonë politika e Amerikës është droga, pastrimi parave. Dhe me këto qofte edhe me agjenturat e huaja. Kur Rama është pjesë, ja u kam thënë që është në fillim, Rama është pjesë e agjenturës kineze. Dhe këtu është ajo pjesë ata nuk e falin më Rama. Sepse ka cënuar thellë interesat e sigurisë amerikane. Nuk të lejon ty një, ai tek ne, interesat tona, interesat kombëtare i ka bërë cop, sepse tashmë kanë dalë gjitha qoftë me Akshin, qoftë me këtë të Shikut, këtë që e hoqën te kosovarët, që e hoqën nga Kosova edhe e solli ky e boni kryetari të Shikut, domethënë një agent e tutës merre kryetari të Shikut. Një drejtoresh Aksit nuk di se i jep sa gjithë dynjos. Dhe mirë po ka një problem se të gjithë informacionet janë informacionet klasifikume që i merr presidenti, kryeministri dhe kryetari e parlamentit. Dhe këto informacione nëse del ti dhe i shet pastaj, pra bën cënon sigurinë të Amerikës dhe të NATO-s dhe antarin NATO-s. Fatkeqësisht ne jemi antarë të NATO-s. Nuk e di domethënë se si mund të binë dorë të këtij njeriu informacione, po zot fal NATO ka dhe një të mirë që pavarësisht se je në ato lloj organizate, jo të gjithë informacioni shpërndahet në mënyrë cakton ajo komanda e cila është në Amerikë dhe ajo komanda e cila vetëm ju jep informacion vetëm aty në antarëve të cilët do ajo t'ja u japi. Pra, nëse jep Francës, nuk ta jep ty, nëse jep Gjermanit, nuk e jep as Francës, po s'ta jep as ty, apo tjetër. Pra, kanë edhe ata një siguri të brendshme. Po pavarësisht nga kjo, tash, duke nisë me marrë vetëm portin e Durrësit,
aeroportin e Vlorës, portin e Lionit në Saran, vetëm këto të treja të marrësh, do të shohësh që e kanë dormuar sigurinë kombëtare. Por kanë prekur edhe sigurinë e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Kështu që tashmë lufta është frontale. Dhe thirrja e Ramës në Amerikë para drejtësisë amerikane, ju do shifti që lëvizjet tu pastaj do jenë çuditshme, unë kam thënë shqiptarët do i binë muret me kokë, kur të marrin vesh se çfarë ka ndodhur realisht këtu dhe kujt i kanë besuar. Dhe unë jo më kot kam thënë është politika, Rama dhe politika shqiptare. Sepse të gjithë e kanë përlyer duart ke Sorosit, të gjithë kanë luajtur politikën e Sorosit. Nuk është një këtu. Këtu janë të gjithë. Nga ta kapësh ku ta nisësh, qoftë partitë e vjetra, qoftë partitë e reja që janë akoma më tepër të lidhur. Se janë të ngritura pikërisht nga Sorosi. Kur kanë dalë të parti, unë kam thënë, Sorosi hodhi në treg skalonin e dytë. Pse? Sepse nuk duan të lëshën pushtetin. Shqipëria është qerdhe e Sorosit. Është qerdhe, Guacki Sorosit është Shqipëria. Dhe gjithë të ndërtime që bëhen, pikërisht bëhen sepse ishe menduar që organizata e Sorosit të vinte në Shqipëri, instalohet në Shqipëri. Dhe politika tyre kjo ka qenë. Sepse kam pas një stret të ngrohtë në Shqipëri të. Ishin të paprekshëm. Përkundër, bëheshin servil ka tyre. Dhe bëhen akoma servil, edhe sot. Pavarësisht se flasin, thashu lërasin, bëjnë sikur e shajnë Sorosin. Po ke Sorosi shkojnë. Po ai paguhet. Se është ajo beteja e shaj sa më shumë, që të të besojnë njerëzit ty që ti e kundër meje. Kështu që kjo lloj deklarate e ambasadës amerikane bie në linjën totale të politikës së sotshme, jo vetëm politikës gjeostrategjinë që ka Amerika, patjetër, por ajo e sotshme në Shqipëri që nuk po ndodh në Shqipëri, është ajo para përgatitja për të përgatitur njerëzit, qoftë edhe për këtë vajtje para drejtësisë së Ramës në Amerikë. Pra bëhet ajo që qoftë SPAK-u, qoftë BKH-ja, qoftë GKK-ja, janë në mbrojtje të Amerikës. Dhe jo më kot, ajo ushtua personeli, apo erdhi toga e Deltës para vitit 3, erdhi në DEA, se erdhi para vitit 3 në Shqipëri. Pra ushtuan forcat. Pikërisht sepse edhe ata mendojnë se ndoshta diçka mund bëhet një rrëmuj. Se gjithë të lëvizit që po bëhen, se masi unet një vit pushim të që hajde quajme bëjmë lëvizit tjera, tash që po vjen edhe po bëhet, si me thonë, ju kam ledhë laku të gjithëve, i ka ardhë në fyt, tash tonin komët, hajde kush puna shpëton. Edhe të bëjmë ne i gjohë. Por, harrojnë që shqiptarët vërtet janë ai populli që të nështrohet, të bëhet, jo nga dëshira, por nga pamundësia, se e ke lënë pa bukë. E ke lënë pa bukë, e ke varfëruar, e ke terrorizuar. Dhe kjo është tashmë që do përgjigjen këta, do përgjigjen të gjithë. I pari që duhet përgjigjen, i pari që këput penin e atë filispajnin e të spive është Rama. Në qofë se goditet Rama, dhe të goditet pa tjetër, do hapet të spit. Edhe do më qifen gjitha, do ikin gjithë, nuk tinë se nga do shkojnë. Qoftë grupet kriminale, qoftë për drogën, qoftë edhe për politikën. Se dhe është pa mundur, kur unë pa të deklaru atëherë që 2 kontenerët e drogës u shduken mërë në natës në port dur situacionin në folë. Mërë në natës u shduken 2 kontenerët e drogës. Pasionin së folë. A që kam thëmë, Banakini vazhdon s'jel droge dhe vazhdon bon reklam televizive. është çmenduri.
Shpëndurim. Porti Durrësit është në pikë pyetje dhe në shtator ta bëjnë tendrin. Hedhin milionat lekë të tjera. Megjithëse janë me flamur të kuq të gjithë. Vazhdojnë akoma. Ashtu siç vazhdoi Berlina Palluku dhe këta e tregojnë hapët, nuk është se duam ta themi, po këto e tregojnë hapët vetë me veprimet e tyre, tregojnë hapët vetë. Tash është turpi më i madh. Një dënuar dali dhe të bëj moral. Mi po këta nuk kanë as moral, as familje, as zot, as komt, nuk njohin asgjë. Këta gjëja që është këta është vetëm para. Vetëm para nuk njohin asgjë tjetër. Këta mendojnë se çdo gjë është paraja, jeta është paraja, nuk është paraja jeta. Njeriu ka dignitetin, ka moralin, ka personalitetin, ka familjen, ka besimin në kombë dhe në Zot. Po si pate këto si e. Por, që ti kesh këto duhet veprosh në këtë lloj forme. Po jo me deklarate, se i kam pa shumë dalin për televizor, kam mësuar callafe dhe fillojnë i përdorin vënë pa vend. Po të sorësit janë. Çuditërisht të sorës e shulë këm kryq. Si na si vënd tjetër. Jemi një vënd që ne varemi domethënë totalisht nga politika ti. Kështu që Amerika sot, duke qenë se edhe Soros e ka shpallë organizatë terroriste, patjetër gjithë atë investim që ka bërë Amerika do ta rikthejë, se nuk ka mundësi që të dështojë. Është e papranueshme që Amerika të dështojë. Dhe Rama të vazhdojë të qëndrojë akoma, u mundua, me gjithë format, me gjithë mënyrat, për t'ju afruar presidenti Trump apo administratës Trump, pra po të arrit të theksoj, falë asaj Suzi, që është shefja e kabinetit, që ka bërë të gjitha agjendën dhe që këti ka vu kryq qyt ditën e parë që ka ardhur në zyrë. Ky se kuptoja. Nuk e kuptoj. Ajo që kur vajti me Zelenski, këta të Europës, kur Vandelini kërkoi ditë fotografi para Trumpit, ishte po kjo që dha ullën që dalë atje në fund. Dhe ai ishte sinjal politik. Këta të Europës nuk e kuptu. Dhe të shohim shkatrimin edhe të kësaj Europe do e shifnin shumë shpejt, si që Rama do shifnin edhe shkatrimin e Europës. Por nëse kjo është temë tjetër. Zoti Markoçi, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit edhe ju.